Futbolisti i kombëtarës shqiptare të futbollit Mirlin Daku ka qenë protagonisti i primit të fundit të Big Brother VIP Kosova. Ai përmes një video mesazhi ka përshëndetur banorët e kësaj shtëpie, e veçanërisht lumbardhin me të cilin kishte ndar fushën. Vazhdoni të jepni energji pozitive sepse na duhet neve si popull, ka thënë Daku në mesazhin e tij. Mirlin Daku ka falendëruar banorët për përkrajen e tyre gjatë kualifikimit dhe ka shpresuar që do të ketë përkrajen e tyre edhe në Gjermani. Daku si dhurati ka sjell lumbardhit fanellën e kombëtares kuqezi në lojën me Moldavin. Lumbardhi ka qenë një nga banorët më të përfolur brenda Big Brother VIP Kosova, kjo për shkak të deklaratave të tij të vazhdueshme për Albën, duke u shprehur se ka një pëlqim real për të dhe se për herë të parë ndjen dashuri për një vajzë. Deklarata këto që pas kalimit të kohës u zbeon dhe u vure një ftohtësi mes dy banorëve. Por jo vetëm kaq që Linda Halimi ka akuzuar Lumbardhin për ngacmim seksual. Banoria shprehur se gjatë natës së të nominuarve Lumbardhi ka tentuar t'i fusë gishtin në gojë dhe ky gest është diçka ofenduese sidomos kur jetojnë të gjithë së bashku nën vëzhgimin e kamerave. Ti ke dashur me mashtin në gojë gishtin, kush je ti me më thën lëpina gishtin, veç burrit tem ja lëpi gishtat krejt, ka thënë Linda me zë të lartë. Debati mes tyre ka vazhduar dhe me rritjen e zërit. Lumbardhi gjatë primit të shprehur se ndihet i ofenduar nga këto akuza të pavënda nga ana e Lindës, por se tashmë janë mësuar pasi ky nuk është rasti i vetëm kur Linda akuzon djemtë Big Brother VIP Kosova për ngacmim seksual.